Rritet kreditimi i ekonomisë shqiptare, të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në tetor sistemi bankar ka aprovuar një shumë prej 30.6 miliard lekësh, ose rreth 6 miliard më tepër nëse e krahasojmë me një muaj më parë. Ky rezulton se është niveli më lart i lartë i kreditëdhjes në 2 vite. Ndërkohë, nëse e krahasojmë nivelin e huadhënjes me të njëjtin një një periudhë të një viti më parë, rezulton se sistemi bankar ka dhënë rreth 10 miliard lekë më tepër mbështetje kanë marrë si bizneset ashtu edhe e qytetarët, ndërko që rritje kanë pësuar edhe kursimet që individet dhe bizneset kanë në sistemin bankar, si në lek ashtu edhe në euro, si pas të dënave të bankës së Shqipëris, në fund të muaj të torë, Stoku i depozitave në lek a rriti në 527.5 miliard lek, mi një rritje prej rreth 4 miliard lek është më shumë në krasim me të një të të një viti më parë, po ashtu në fund të të torit. Stoku i kursimeve në euro arriti në 7.26 miliard, me një rritje prej 75 milion euro shmë shumë, e ndikuar si nga bizneset ashtu edhe nga individet. Depozitat në euro njohën në rritjen më të fort në gusht të këti viti, me rest 300 milion e euro të ndikuar nga efektet sezonale, por edhe prurjet pozitive në turizm apo remitancat.